Për ahiretin, a je pregadit? Për atë ditë kur do t'i mshelin sytë, a je pregadit? Njeriu në këtë dynja përgatitet për shumë sende. Njeriu në këtë dynja përgatitet për martesë, ai që është në prag të martesës. Njeriu në këtë dynja përgatitet me ndërtu një shtëpi, ai që nuk ka shtëpi, përgatitet për punë, bën plane për punë. Njeriu në këtë dynja punon dhe përgatitet dhe thotë kur dal në penzion, kaq do ta kem penzionin. Njeriu në këtë dynja përgatitet për pushime, por vëllezër nderum, për ahiretin a je pregadit. Për atë ditë kur do t'i mshelin sytë, a je pregadit. Për atë ditë kur trupin tonë do të na e mshtjellin me qefin, a je pregadit. Për atë ditë kur do të na lëshojnë në varr dhe do të na lanë të vetëm, a je pregadit. A je pregadit për këtë Allah?